Me vjetra pensionist kanë qëndruar për orë të tëra në radhë pranë zyrës postare numër 2 në qytetin e Korçës, në pritje për të marrë pensionin. Shumica e tyre kanë qenë pa maska dhe doreza, ndërsa distancimi fizik ka munguar thuajse gjatë gjithë kohës, pasi të gjithë pensionistët kanë qenë të grumbulluar pranë derës së hyrjes së zyrës postare, duke u shtyrë me njëri tjetrin si dhe nga vetë punonjësit e postës, të cilët nuk lejonin të hynin brenda më shumë se një apo dy pensionist. Qytetarët thanë se janë të detyruar të qëndrojnë në radhë pavarësisht rreziku, pasi pensioni është vetëm e ardhur për ta, ndërsa disa prej tyre thanë se asnjë muaj nuk ku ka shkuar pensioni në shtëpi, edhe pse e kanë bërë aplikimin për një gjë të tillë. Marim pensionin. Keni ditën sot? Po, datën 4 e ka. Po nuk ja usilli në shtëpi? Jo. Vetëm ka usilli. Vetëm muajin e parë që na i solën, pastaj nuk u. Nuk e grumbullim. Për parat, për lekat, janë, kanë betur njëzit munë, djallin pa punë, nusën pa punë, se i umbyllë ndërmarja. Vetëm e pensionin ti me 130.000 leka, si mund të jetohet? Ja, nuk është e rrezikshme? Po ja është, qartë të bëjmë, ku të gjemë të amë? Jemi grumbulluar se kemi në radha, i në paradha, të paregu, ka njërë të pandërgjejqë. Nuk e osjeli në shpipa? Jo, jo, i marim këtu në pikër. Shumë rrezikshme është, që të rrinim ta këtu shumë rrezikshme është. Ori të bari, se s'kanë, s'kanë, duan të bari, mundoj të bari lekat. Mundoj të bari lekat, se si bëhet, nuk e di, se shumë bëhet. Kanë që do t'i cili në shpi, kemi cilë adresat këtoja. Adresat i kemi dhenë, lekat nuk vinë. Prit edhe muajnë e partë të njëjtë një, ardhë pasaj morë të. Mosha e tretë është konsideruar si shtresa me rizikuar nga koronavirusi. Për këtë arsye, ata janë ndaluar të dalin nga banesat e tyre. Kryeministri Rama tha 2 muaj më parë se të gjithë pensionistëve do u dërgohet pensioni në banesa, në mënyrë që ata të mos dalin nga shtëpia, por një gjë e tillë duket se nuk ka ndodhur me vjetra pensionist korçar, të cilët janë detyruar të rrezikojnë jetën e tyre, duke qëndruar në radhë për të marrë pensionet.